Një raport shumë i komentuar gjatë këtij edicioni të shtëpisë më të famshme në Shqipëri ka qenë ai i Jozit dhe Loredanës. Dyshja lanë një raport të pambyllur, duke lënë ndjekësit të përcjellin çdo veprim të tyre pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Nga një hulumtim i bërë së fundmi, Jozi nuk po e largon nga rrjetet sociale një nga momentet më të bukura me Loredanën. Kaq mjafton për të treguar se raporti i tyre vazhdon dhe ata të dy janë shumë në rregull së bashku, ose ndoshta kemi vetëm përpjekje nga ana e Jozit për të qenë bashkë me Loredanën, edhe pse kjo e fundit u distancua komplet nga sjellja e pahijshme e Jozit kur ai u eliminua nga shtëpia më e famshme në Shqipëri në gjysmëfinale. Se çfarë do të ndodhë mes tyre na mbetet vetëm të presim.